Përshëndetje krejtve, unë më Graniti, sot jena këthy me video në rrëdhë. Sot kena me lujt GTA 5 me mods edhe që që kom premtu në do video të kalume. Kena me përdor edhe këtë zeppelinin me Shqiponin, me flamurin e Shqipnis, plus që shkruan Albania. Edhe sot është ato me të shkurti, kështu që urime krejtve festa e dhe më thonë datë vjetori pavarësisë Kosovës. E di që në këtë video po dohet ma shumë sikur me thonë 28 në ndori, po shkoku që s'ko moda heshme për 17 shkurt, nuk muaj me bo diçka ma ekstra, dhe më thonë, nuk muaj me bo në i sen me flamur të Kosovës, s'ko moda hesh as me flamur, as në i kerë me flamur të Kosovës, as kur që hesh, po kjo nuk është video për 17 shkurt, më romi e kome post live stream për 17 shkurt, shtë që moni me orë me këshyrë krejt, atja bojna diçka ma interesant me këta shokt, e tash po këthejmë të kjo video. Që është përsheni përvesh mropa që është një zeppelin që është tepër i madhe dhe përsheni e ko flamurin, e ka mëllën majic, flamurin e Shqipnis. Ko ka gjë jëndë në internet ka gjë do moda që kanë të bëj me flamurin e Shqipnis ose me Shqiprin. Edhe shumitë e në të bëm për njerëzve prej Kosovëve që di që se kanë bëhë dhe për Kosovë në asë një. Kështu që mund si shë ose veç jeni modern, bëjeni na i mod edhe që ma një linku në i përdori, së problem. Edhe më mëj me i bo dhe vetë për puna që s'kam shumë ko për që ata arsyës për mëj me i bo. Sot që akëm ju të regu përveç një me dyjo, në fillim kina me shku me hypte zeppelini, masa ne kina me bo diçka me golf dësht, diçka që s'kina mujtë me bo maherën në këto, edhe me këtë kamionin që përshini këto. Tash përshkojnë në shpejt e zeppelini, përprovojnë në që ju shdo këtë najrë, kina me po, kina me hypë në ashta mi qytet me këto, edhe komodo ko gjë interesant. E kum pas plan me bo qëto për 28 në ndorë, po së më kujtojt pëse s'ku mujt me bo. O, e rrotullova krejt. Qëto e prisha që ju shpesha, kështu që e qesëm një 3. E qesëm një tragullume se kja veç urzuon ashtë edhe kur urzot që shtu pakon ashtë nuk ban mu me përdor. Dhe më thënë, në gjejet si kur mu thy krejt. Edhe ta shkojnë a shpejt. Ja shkru në emrin. Kjo është verzioni 2. Në fakt e shkru a keq. Në kum bo me B. Në fakt e kum bo me u duf me B. Edhe që ku jena, jena hyp mrena në këto edhe jena të kontrolu. Ta shkojnë anajt, këshërë një se e modhe, tepër e modhe. Edhe ta besoj ko mu do këtë tepër interesant kër mrinat e shteti. Ta shumë ashtë edhe shpejt, zagonisht të jenë këgjot ka dalta. Ta shumë ako edhe first person. Ok, shkojnë a me first person që kja po mja mrena. Përshin i shtetin fantazi, e kam edhe modin redox i kën shumitin e video kote fundit që i kën postu. Këto që a i këmë bëhë offline e këmë fjollën. Ok, ta është e këshërë në shfarë, super pomje. Qili, plëtre këka. Kjo përshkojnë shumë të nalt ose të poshtë, ama për drejt nuk e di ato shku shpejt. Në është apse shumë e modë dhe pëmdo këtë mu që së përshkojnë shumë shpejt. Ok, ta është këna me shku për të poshtë, në është ta me shpejci ma shumë. Kër jena të shku për të poshtë. Qështu edhe në helikoptera përdorëm për me mërë shpujci, shkojnë atë njëherë naltë, mësë ndaj kur të ullëm. Dohët që po shkojnë ma shpejt, në fakt edhe shkojnë se mërë shpujci. Që nëse interesant po dohën rret, herë po shdukën që qëta shu shdukën krejt rret. Që po ullëna për të poshtë shdukën rret. Që interesant. Ok, ta shë po du me ullët e një aeroport këto, edhe me herë kom jo të reguat pjesën tjetër. Një Kjo në qabojnë atash, mas i pëpësej parashut kena. Këcejnë a krejt për e asojnë a. Ale në më mënu me ullë qëto. Okej, që parashut ako ka sikur flamuri Kosovës, në gjyrat e flamurit Kosovës i paska. Nuk o që këmë gjedhon vet i paska qështo. Okej, edhe që mërritëm tuk. Tash një send vogële bojnë e këthejnë a prapë pohën mirë. Edhe tash kom një të regu sen interesant. Opa që ku shkaj aja. Urzu dikon, mirë që se po më të shpërty. Ok, tash, qysh ju thash e kum qitë qysh e pot, në fakt, e kum qitë edhe një golf dësh. Golf dësh cilën e kum përdor, ka gjë do herë në kanolin tem, edhe ju ka përqysh do herë. Tash, kina me shku me qitë prap një golf dësh, por nuk ka me rëndësi golf dëshin. Golf dëshin mënë me ndru edhe tjetër kërë për me bo këtë sen. Këso herë e për morëm golf dësh, vesa për më dokë ma interesant. Edhe përveç golf dëshit, na duhet edhe kë kamioni. Qa, e kena një kamion, edhe e kena golf 2, në fakt 2 golf 2 e kom qitë gabimisht. Veç pak, tash i kom shtjel pak, i kam 2 mod menuja. Qa, tash, përsheni e kena një golf 2, edhe diçka që s'kena mujtë kur maheret me bo o me mord për shamull golf 2 me veti. Po para se me mord me veti, po du mjau tregu dhe dësene tjera që i ban këj modi.
Për shembull diçka tjetër që s'ka bë, vetëm shëlëm që der. Nëse s'ka lidhje dera. Diçka tjetër që u kon kaqja zar, tem shëli që der, se dipsa po mi vron syt. Ok, shkojnë ama për mas, largohen për ati golfi tjetër. Diçka që s'ka funksionu ma heret, u konë gjithë, s'ke mujtë për shumë me qelë gëpekun. Edhe pse dhe se një thjesht, gëtoja se dipë se se ka bo. Ta shmonë me qelë, me mshelë, edhe për shumë që pëse shash të është nëjë qenë rrugë, muj me kopë me shtin gëpek. Nuk për shash të nëjë kofsh, ma vonë gjatë vetjus bëse kina me gjithë, ose e qesë me moca, edhe kina me shtin gëpek. Se dia vonë gëpek gëllë dyshit se këtu ka gjatë gëpeku i vogël, a mo kina më mënu me shti për mas. E tash, ju të regaj pjesa tjetër që s'kina mujtë me bo ma herët. Okej, okay, tash vëjtë do të më pozicionu pak si mirë, është pak zarë. Ah, që këshënë, nuk e dim se dolen që shtë 2 golf 2 apo s'ko lidhje. Do me thonë, e kam bo për ertë port mërshme që me mujtë me morë një kërë mëro pa me veti, edhe më smero kjerri. Jo vesh me shtë kamion, bërnë edhe me kamion atjerë, më vesh e zjedha ashto se u dakë ma interesant, që sa interesant ko ka dhe mrena, paska tu një ekran, nalte paska një këso radio lidhje, edhe që tash, përsham më në me bo një challenge, me shku në mund ciljad me golf 2 mëropa, ose qëfar do kjerë tjetër, tash muna me qitë një BMW për shambull, që tash kina me ndru vish të nolëm që tu, o, që pesha dhe një qenë, të shkilëm, jo së qenë, dhe i përmdovët, ose moc, okej. Okay. Dollëm jashtë, vish të lojna golf 2-shin me ro pusht, të shtash e kum qlidh golf 2-shin, pipëm nalt, e morëm golf 2-shin, edhe e qesëm pusht, masane ja qelëm nga pekun, pret, nuk pohen ka qaja hymja, po pohen tjetra non, se dip se. O! E po të glish i lojes, u thuj dera. Sko lidi, i kena mod sa të regulojna pa problem kjerrin, që e regulojnë edhe deren që u thuj, edhe tash kena me provu, me shku njerë me qelë gëpekon. Okej, okay. Tash për me kop këto pak problem se nuk funksionan qash qash mirë modi, nuk është shumë real. Po qysh e di, vish afrohëm edhe me e duhet me bo. Pak në shtapë se ku mytë direkt. U, ka ka që kështë përsha, mira. Nuk e di ape kop. Nuk funksionan qda herë në shtapë. U duf me mytë kop shënën. A, po vë tash për më kujto, tash e di. Në regull, do të pa orm. Ok, që tash. A, që e kopa. Pesheni. Edhe pëse së përdo që orm e neve. O, ma shdu ku golfin. Ma shdu ku golfin, edhe pëse e kopa këto. Qërne, e kum kop në dorë që tash, e di që s'po dogo shumë real, po e kum kop me një fjoll. Edhe në qofse elshaj që të, del që të, po fatke cështë nga shduk kur jo vesh golfin, po nga shduk këllë kamionin. E, që ku i ku edhe një lejtë për tjetër, tash këthejon prap të e morëm, jo golf dyshin, këso jere kina me ndru kjerën, vesh nga vy njerë që e kamioni, e morëm shpejt kamionin, që ku e kena kamionin, edhe dollëm jashtë, e thirëm një kartë tjetër, tash ju tregaj cëllen. E morëm një BMW, se ju pëlqen BMW a krejtë. Kam edhe tjera kjerë, po BMW a pëm kujtohet emri i soj në sak. Kështu që shkojna e morëm një Oracle 2. Që shtu stjerët BMW a, qërë nësa e mirë. Edhe kë modi i ri, mod menuja e rej që e ku morë, më lejan me bo edhe me regulu perfect, për shenë që shu bo shumë e mirë sësa që ke. A mo prapë se prapë që ke në gjyrë, dhe që shpe lejan mu do kësoj e mirë, shtu që shkojna androjna ngjyrën edhe e bojnë atë kuqe për shambull. Qek shorë në BMW e kuqe perfect. Ok, tash të përvojna me hy BMW në këtu nalt. Madë interesant, madë që pëpanë shumë ara e lojën, për normal, i ko ato problemet të veta, se kjo madë garantu bo për një njeri që vesh për qefi e ka fillu këtë punë, nuk është që ka bo gëtoja vetë, anë që fse gëtoja kish bo, edhe se dipse se ka bo, ishkon shumë ara e lojën. Sa në thjesht apo më dogon qëto, se dip se si kam bo. Qe ku e kena për më ven, shkojna e qojna ka shteti ose na i kon qëto. Kësmet do të me bëna i video di shka interesant, ma si vesht tash e kena opcionin me hyp kerët mropa, me bëna i video ku muna me përdor sikur me role me bët di shka, ku muj me përdor për më ven mropa. Të ndetë keve që api bëni like të video, që api postaj me Red Dox edhe që api bëj offline, një video që e kum postu ma herët para një ove, dikon me herë i kishë bërë 70.000 views edhe keni thonë shumica që është një për video matë mira që ju ka pëlqyer prej meje, kështu që prekni edhe video tjera me këtë mod, po edhe moda tjerë. Besoj kome i këthy edhe ato modat me super heroj që i kena bërë ma herët me fuqit ndryshme, ka sheni edhe djel edhe shi, e je kom shi në qëta shlet.
Okej, okay, tash jena pika e djelit edhe qa përparkojna bëm vend qito. Pelojna që e kena këtë bozën këto. Ose nashta ma posh në këtë është një mekanik. Kishu mujt me qute mekaniko. Edhe pse bëm veja është e ri. Okej, okay, tash përparkojna. Okej, okay, mirasht. Tash dollëm jasht. Edhe të provojmë ja qelë gëpikun. Mja qelë gëpikun bëm vest. Nese kanë, do të me hypë që kënej mra pa nashta. Nuk e di a mund hyp në BMW, se e kum qit ka gjanë mes si tash. Oh! Si tash po mdo këtë kom e rëzu BMW në krejt po shërne. Ka dal dole në ashta bjen. E, mirë që e ngreva pak, tash muj me hy ka kjo dera tjetër që e hina. Okej, okay, di gjysh ma shumë u presh që të se sa që u kone presh fillim. Okej, okay, pe parkoj BMW në që të, edhe ma sa ne e morëm një kartë tjetër, vishë të provojna a qelet mro pa GP-ku. Ok, afrojmë të GP-ku, edhe veç me prek e normal du të mu qelë. Qe ku qelë? Vem pas ka dhe kjo ka gja pak, të shohëm apo qelët për shamu të shkët tjetëri. Po për mu qelë njerë që shredi du të me hypë njerë në kërë. Qe po hypëm, nja qelëm dyrt. Me zërë. Ta më në hajnë profesionist kë. Edhe nuk e thej gjomin, po arriti mja qelë derën. Zakonisht karaktera tjeri e thejnë gjomin, se nuk din me vjetë kjerën kështu profi. Qe edhe këti po ban mja qelë. Regu, ta shë morëm që t'kjerin. Ose mëj qëfse veç dani, mundu me qita dhe nëj kërë. Mundu me qita nëj kërë për shambull tjetër, i kam do kjerë e reale. Do që janë kogja interesant. E, du me provu diqka interesant. Po shkojnë apë morëm kamionin. Edhe, kina me shku të qaj aeroplonin që e poshtë në të majt. Në shta bën me hype dhe aeroplonin. Qaj e i shkon interesant. Okej, okay, tash, që fse bëm e hypë aeroplonin, bëhat ko gjë interesant, se do këtë sigur me kon kë kamioni me kra, kur t'hypë nalt, a mos e besaj që ka me funksionu. O, oh, që në qëpar gjipi, edhe kjo gjip real, nuk është i lojës, veç ta marrë për ma vonë. Nashta ju kujtohet kërë kom bërë një video me këto. Me nëzi që dulë që këtë, dy herë o dofë me kopë. Që t'ju tregoj që a mëjmë i bëhë këti njerit. Nisekan. O, oh, e kom kopë kërë nga vimisht. Sta është dhja për kuptani që ka ndohë dhe këm kopë kërën. Mira. E di që u glesh kejt loja për du na mu largu për i kërën. Se venë si me kopë njerin e këm kopë atë kërën. Mëj me kopë gjithë sen që a kopë ati. Hajde. Ndohë dhe këm kopë, se di. Ha, që. Nuk pa funksionon kjo pjesa me i kopë mirë, shtu që s'pe bojna ma shën. Veç të je ku qopë veç to se te për i egrë këva. Ha, i ro pishman. Mira, krytëm. Okej, okay, tash. Hypëm të aeroplonin njëherë, edhe masa ne e provojnë apo bënë me qitë në kamion. Ishkon sen interesant që, ja? Okej, okay, tash i na hypë, edhe dollëm jashtë. Të provojmë. Kodë tjera, për shambull mu me morë në i tjetër kamion, që mos më bo baja që kë... O! Oh! Funksionaj! A më pak po ko glisha, shukur t'ja njës me fjoturu. Vishte e bëj karakteri mës me dekor. Që ose shpërthen. Edhe përdu me bëhe dhe kerri mës më shkatru kor. Në regull. E di që po ko glisha, vishte e për interesant. O, oh, ka të mu kolla për masa aeroploni. Në fakt vish u koll. Sa interesant. Që të sen se së ma mur menja që funksionan. Si me ko nëj... A një e kozmike për do vëtë stash. Edhe kamion, edhe kësa. Interesant, mirë që su kalë halo. E, tash këna me provu edhe me një gjep me ko për mas. Vesh të lëshoj këto, në regull, lëshoj në aspo na duhet mo. Okej, okay, tash e provoj në gjepin edhe që shfar që një mirë këto. Këna lujtë në për video të fundit edhe në live streamin e fundit. Këna lujtë sigur qenë. Tash t'ja kopi qenin t'ja vidhi. Pe njek, o me nofta që është i tina. Kuj ko ka tu e njek shani. Shpar që janë i mirë. Te për që janë i mirë. Me nofta që është i këtina. Kuj ko ka tu ik. Ti një maj pak shanit. Ka fsho ta shë apë ban. Ha, ta shu këtu i ka one. O, me nofta që po vjen më më mblpia në i sen. Pisi që koke. Hajde, hajde. O, më ftyr shanit. Eh,
Hajt, hajt, bazsúrom. Ué, csapod a kő? Ne iszi, akkor hinni grösz, szkol faj. Stasi a hinna pezsers grúzta. Fár píszik a kamerá. Oké, ekrőtöm alá is tasz. Fodom ebokat videó, szigorú videó, de kállom, mert se kéne arra is umnyerz. Vagy ti ékom policín, szkéna ne vagy, mert posz problémet, ha? Drago, szkéna tás policín. Ára plóni, ha leos tú kol, azt nukás vörtű, azt kurzsa. Vés azt továs dúmú kol. Színi laj glési kandol. Ni zsép se kest tó lárgú. Pamanom e maradakat kambi, mis tek sűrűm az pedig zsé. Aztán áj matar me próba, hát te próbálj náni matar. Ele más a nejka me mor nesten ni helikopter me próbú, me helikopter me kop, diska interesant. Prasám me helikopter me kop kot motor. Ne pot se musdokaj kamioni, tás poskoj na digon tieter. Spejc to esni ven, tak ma interesant. Ó, csak hogy fog tenni? Oké, díj csapat, hogy vissz kicsájke a motorra. És több a dolgot venni, sem már interesszant. Ele bőn experimi... Ó, társ munkak, hogy tud is kap téper mir. Mondom, mert mor kár, mert a nie. E massa a nejcsát kár, mert csit per mi kamionit. De valóan ebben téper interesszant. Társ kojna vissz a csészom csát kérrén, mert a nie mrópa. Nézzekan, és kojna te módi. Ele, ktoj kena, két kérdet, ale me fata mono mei po kérdet, če doj nami čit. Po pršambu laja, nuk jami sigur ta ašte SUV, so se kuo sak. Aš pak probleme, džet se kor gotoja te per kérde, nuk ašto. Naš ta ašte offroadi, ue, aš par kérde ješke. A kérde iri, če eke na post na online, naš ta je kuj toot. Amo probleme, džet ča to, če pe ljupi. Ok, ktej hom kur te džet išat kar. Oké, tässä jätä kut kerran, elde jätä ni sen tietä. Jo a topra niien, fakti jätä va topra niien, pöski apam dogot ala maa interesanta, apu besäi se ren ma mirsä, as pak maa vogel. Elde tässä koina, e boina bask nihen kerran mek to, elde massa nea pro boina me chit dyat bask mi chit nat kamionin, tässä oma apu funksionan me dyat bask. Os en chasas funksionan kamion, en chat kamion dvogel, che e kumpardor deri tash, at here pro boina nai kamion mat mal, Koko që këmë mëtë punan me krejt lojët e kamionav. Kejt që e kanë ato mropa për me hypë dishka për mi. Okej, tash për me qitë kamionin shkojna shpejt. Ele e gjejna këtu e kena trujtun. E rujta shkoko që mështë me marrë shumë koma heret. Okej, tash që ku e kena kamionin. Në regull. Tash ve shkojna mropa e gjejmë qatë pozicionin. Nuk e dija është mjaftu shumë i gotë këj kamioni që mi kopë dyat. O, që nëse interesant. Plus rotat për prejkën. O, për prejkën ka pak në tokë. Në fakt, së për prejkën goti. Për pak së për prejkën në tokë. Prete shumë, ka i hartë po, ka i hartë jo më dohet. Pak për prejkë, për së di. Së jam i sigur. Qërë, ta shë kena një. Për për dohet pak trobëll ta i kerim në opa. Shko ku i modit, amë. Interesant prap. Sane që s'kina mujt me i bo ma herët, po mundu me i bo krejt me mods. Që kjo është e mira modsit, pas në haru me e këtë mod menun. Ta shë e ikon, okej. Edhe po shkojmë derit e një vend që të në të mojt. Edhe ta shkina me ndryshu krejt, kina me mor një helikopter. Edhe me provu me i kop 4, në fakt që të 3, a. Kamionin, gjipin, edhe këto mropa. Plus mrena gjipit jo në do sene, nuk jo mi sigur qapat. Që të... Do mjetët punës, janë nejse. Ta shkojnë e mërëm një helikopter që është tepër interesant. Ju ka rome po edhe të do video që kina lujt online. Për me morat helikopter, shkojnë e vesh të veni i helikopterav, që ku janë të vesh helikopterat. Edhe kej krejt lojët, që shpeshenin fatë kejt lojët. Për da fatë, për da helikoptera mungojnë fatët, po për shumicën vesh janë. Skylift është taj që përna duhet, në është taj kina kalu si këmë këshyrë, në amrat vishë fatë i këmë këshyrë. Qovë se gjejna këto, bëjt i shka tjetër, une, e shkruj vetë këtu Skylift, edhe më do këtë del. Që, që to për lypi, kjo është ekstra me kope, ko magnetin. Vishë të e ku këtë mod menun se përroj. Që to pak si ngësht për këtë helikopter, po në është taj bëjna do venë. Te për në gjyre në keqë e helikopteri. Këtu nga mja ndru shpejt, shkojna shpejt e ndrojna. E bëjna di shka ma të dhest. Okej, pëllojna qëto. Ta shë provojna me kop, të kësho ma përbën me magnet. Këtu poshë shpeshen e ko magnetin, amo... Nashta... O, të rëtullova krejt. K
Ka qanë goshtë, do na me ndryshu pozicionin. Që të pëdovët ma gjanë, kështu që e prujna kamionin pak ma kënej. Që fëse s'na u shdukët, e po që u shdukën ato që a kenë kamion. Po s'ka lidhje, se besoj që do të funksionon modi me krejt ato sene. Na shtalë funksionon, po me nëndësi me morë një sen me veti. Ose s'pe morëm këto heq. E provojna Golf 2-shin. E kom një ideja dhe matë mirë. Tash me Golf 2-sh do këtë dhe ma interesant. Vë që shkrujna Blista 2. Edhe që ku e kena Golf 2-shin. Edhe këto e ndryshojna në gjyren edhe Golf 2-shit. Që me dalu jo ma mirë kur të në qilë. Pelo që to ku nuk o shtylla. Mra na ujtë peshti në Golf 2-shin. Na shta nuk prishet, se s'po mdo këtë që afel. Në regull, tash Golf 2-shin. O këto, tja që e lëmë edhe këtë dere në mro, pa veç për qefi. Mas t'i veç modëm, me këtë modin. Okej, okay, ja lëmë edhe, jo dere po, për bjen gëpikur me lëmë qelë. Në regull, tash jena hyp. Të shumë apo funksionën, nëse s'funksionën. O, oh! E po të që ndolli. U shdo Golf 2-shi parasyve. Farë se anë ndolli shtu. Ska lidhje, pe qesëm një kërë. A, që ku e kam këtu Blista? Prapa më nuk ka këtë Golf 2-shi. Këtë një Blista tjetër. Ska lidhje, heshtë kjerë. Pelojna këto. Nashta këtë nuk zhdukët. Në regull, tash do të menaj të e shiku me kamera dhe kështë nuk zhdukët. Që di që u zhdukë haqë shpejt. Zakonisht nuk i zhdukë që haqë shpejt gëtoja. A më këtu kjerë që janë me mund, sa ndodhë që i zhdukë ma shpejt. Në regull, të shumë apë për... O, ju thashe kopun. E edhe që ku e kena me veti, në helikopter, mundu me qukë ku dojna. Mdo këtë bërë me kopë dhe tjera sene, zakonisht që di që kjo loj helikopterit, ose përdorët me morë që shtu në i sen me magnet, ose kum vrejt që përdorin për me kur prejnë dru te për të nloj, për shamull dru që janë ekstrem të nloj edhe të gjonë, shumë tronë që janë, jo dru normal që që shina mësuna, atëhere morin me qëta helikopteri, edhe ata punëtor që bëjnë këtë punë më kanë habit, sa mire bëjshim punën me helikopter të i për fështira me kop dru. A më kërë interesant kërë këmë po me një dokumentar. Okej, okay, qëto përmë përqenë ven i të i për në ashtë apevreni edhe jo sa bukur përdovët. Eee, tash mundu me provu me morë trenin. Ose me gju këto, këtë kerrin me gju në tren. Sa erë të shë trenin në mbja një ide. Shkoj në shpejt. Që shkjo ka mirë për besoj për përqenë ma shënë. Edhe që mësë me zgotë fond që fësa arrina me gjujtë të e mbyllëm qëto. Masa ne i vazhdojnë edhe në video tjera. Me dosenit tjera, me modat ri. Po më përqenë shumë që modat e fundit që apo dolin këto përgjësi po punojnë mirë. Edhe sidomos këtë modin për grafika, reduksin e kanë regullu shumë. Nuk e bënë lojën kresh goti për. Qëto smoj do të me shku nalë se u roka për shtylla. Okej, du me provu të qaja e mesit. Se me provun këto të fundën, masa ne i bjen kjerë kejtë për mas. Ajde, provojna. E zbrita! Qërë në ku është? Edhe që e djemë super sukses shumë, po tash këna me poti qka dhe ma interesant. Vishë du të mja kalu pak trenit. Në regull, në regull, në regull. Ajde. Këtë, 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 bravo. Parashutën. I shola su shdukaj. Qërë në ku është? Oh, ma përpore e hypëm. Farë foti. Në regull kina me ndjek trenin. Na shta mundu me nëzonë. Edhe pse me që t'kerë zërë që nëzojna. Te e përpëndollin se në interesant. Okej, okay, ta shkojna nëzojna trenin. Edhe në që se su shduk që kërë kina me provu me hypë mëna në kjerë që është në tren. Që sa kjerë i njejtë si kur kjo është. Ta shë mundu me bëti qka shpejt e shpejt. Muna me regullu kjerën me shku dhe ma shpejt, po. Po hupëm kur, në ashtë e ndzojnë allë qështu. Ajde, ma shpejt që e ndzojnë. Vesh pak ja kalej edhe me hyp nuk ka problem zakonisht në tren. Se ka bo gëtoja ekstra qështu let. O, që erdë ura. Tu mundet me ndohë që bina posht. Vesh pja kalej pak. Që me pos ko me dollum prej kerrit edhe njëtë në komës me mik treni. Prejtë co ja kum kalu. Ashtu, no ka jekë. Po ka jek kërri nalt, a mo po provojna prap se prap me hyp. O, na iku. Na iku parasyve. Du me provu diçka shumë interesant tash. Qërne, peshini ku e qita waypointin, ose peshesëm pak ma për pora, qëto. Edhe shpejt me provu player, teleport.
Oh, që sa ofër trenit. Regull, për qaj kena mocat, pa e kry sukseshëm që të punë nuk bërnë. Shkojnë ata është pak ma përpora, kena me dojnë para trenit me moca. Vesh një sekund me joystick të bëj pak ma sakë mëj. Qa qëtu e bojna. Edhe shkojnë a player, teleport. Qëta është dollën para treni, që ku po vjen treni. Edhe pa hypë se lojna. Hajde, hajde, hajde. Oh, e po të shushuka. Oh, sa interesant e kam po. Po më do këtë këj modi reduk se ka po me dosh e kam po të fështirë me hypë në tren. E kam po real, jo që që ka po këtoja. Nështë ta për qatë arsye nuk hypi. Ose nështë ta dhune bona kesh. Së po provojna ma shumë. Që kjo ke video në qësë ju ka pëqyj bëjni shumë like. Edhe këj smet këna më këtuj me video tjera me mods. Po edhe online me video tjera si kur ma e shive dhe nashme edhe. Tung tung! Thank you.